Cilat janë kriteret dhe dokumentacioni i nevojshëm për të kërkuar rimbursimin e TVSH-s? Tatimpaguesi ka të drejtë të kërkojë rimbursimin e TVSH-s nëse ka të bartur të pritjen kreditore për 3 muaj radhazi dhe shuma e TVSH-s e kërkuar për rimbursim është më e madhe se 3.000 euro. Përjashtimisht nga kjo, në rast të mbylljes së biznesit apo që regjistrimit nga TVSH-ja, tatimpaguesi ka të drejtë të kërkojë rimbursim edhe në vlerën 3.000 euro apo pa e bartur 3 muaj radhazi kreditimin. Ndërsa tatimpaguesi i cili eksporton ka të drejtë të kërkojë rimbursimin e TVSH-s në çdo muaj, nëse vlera e rimbursimit është më e madhe se 3.000 euro. Gjithashtu, tatimpaguesi i cili është kontraktues i Komisionit Evropian, kërkesën për rimbursim mund ta parashtrojë në baza mujore, pavarësisht vlerës së rimbursimit. Tatimpaguesi duhet të sigurohet se i posedon të gjitha dëshmitë në lidhje me kërkesën për rimbursim të TVSH-s, siç janë të gjitha faturat e blerjeve, të gjitha faturat e shitjeve, i gjithë dokumentacioni doganor, plus faturat shoqëruese të blerjeve, deklarata tatimore për të gjitha llojet e tatimeve të kërkuara, arsyet e mbipagesës ose të balancës kreditore, çdo projekt investim si dhe çdo dokument tjetër relevant. Kërkesa për kreditim ose rimbursim për një pagesë të tepërt të çfarëdo lloji të tatimit mund të dorëzohet brenda afatit ligjor sipas ligjit për administrimin e procedurave tatimore në fuqi në periudhën përkatëse. Rimbursimi kërkohet përmes formularit të TVSH-s. Si të aplikoni për rimbursim përmes formularit të TVSH-s? Hapeni faqen e internetit të ATK-s www.atkvizks.org. Për të kyçur në sistemin elektronik EDI, plotësoni të dhënat në vijim. Shfrytëzuesi, fjalë kalimi, shkruani kodin në imazh, për shembull UF78. Pas plotësimit të këtyre fushave, shtyp butonin kyçu. Pas shtypjes së butonit kyçu, do t'ju shfaqet ballina kryesore e sistemit EDI. Për të bërë kërkesën për rimbursim të TVSH-s, klikoni mbi kategorinë deklarata. Më pas do t'ju shfaqet një listë dhe ju duhet të zgjidhni opsionin deklarimi tatimeve. Klikoni në shërbimin deklarimi tatimeve dhe përzgjedhni llojin e tatimit TV, tatimi i vlerës së shtuar, si dhe periudhën për të cilën do të bëhet deklarimi dhe pastaj shtypni butonin deklaro. Pasi të keni shtypur butonin deklaro, do t'ju shfaqet formulari TV dhe ju mund të filloni me plotësimin e deklaratës. Këto të dhëna do të shfaqen në mënyrë automatike, sepse sistemi ka informatat me rastin e regjistrimit në sistem dhe hapjes së llogarisë tatimore. Tek rubrika 12, shitjet e tatueshme me normën 18%, e vendosni vlerën totale të shitjeve për periudhën që po deklarohet, si në shembullin konkret 60.000 euro. Tek rubrika 43, blerjet vendore me normën 18%, e vendosni vlerën totale të blerjeve për periudhën që po deklarohet, si në shembullin konkret 100.000 euro. Le të supozojmë se kemi kreditim të TVSH-s së bartur nga periudha paraprake në shumën prej 1.422.19 euro. Tek rubrika 68, teprica e TVSH-s e bartur nga muaji i kaluar, e vendosni shumën e kreditimit të bartur nga periudha paraprake, si në shembullin konkret 1.422.19 euro. Rubrikat 13, 30, 44, 67, 69 dhe 71 llogariten automatikisht nga sistemi. Tek rubrika 70, kërkesa për rimbursim, e vendosni vlerën e kreditimit. Kujdes! Vlera nuk duhet të jetë më e madhe se vlera që e kemi tek 69 balanca kreditore e mbetur, por duhet të jetë gjithmonë më e vogël apo e barabartë me vlerën e rubrikës 69. Në rastin konkret, kërkoni rimbursim në vlerën prej 8.000 euro. Më pas, ju duhet të klikoni butonin deklaro, ku pastaj sistemi do t'ju kërkoj edhe një konfirmim se jeni duke deklaruar sakt për periudhën tatimore. Shqyrtimi i kërkesës për rimbursim bëhet sipas rregullores së brendshme të ATK-s, ku bëhet kategorizimi i tatimpaguesve. Kategorizimi i rimbursimeve bëhet në mënyrë automatike nga vetë sistemi informativ, bazuar në kriteret e rimbursimit të përcaktuara paraprakisht, sipas kategorisë A, B dhe C. Afatet përkatëse të shqyrtimit të kërkesave për rimbursim bëhen sipas ligjit për administrimin e procedurave tatimore, ligjeve tjera në fuqi si dhe rregullores së brendshme të ATK-s në periudhën përkatëse në të cilën është kërkuar rimbursimi. Për çdo paqartësi rreth deklarimit të tatimeve mund të kontaktoni ATK në adresën edi@atkvizks.org ose në numrin e telefonit +383 38 200 250 86.